duc și nică în șiptare, mă rog. Na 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 na. Hai să coși. Mă zgudzot aflu aș si aia cânga. Bă, aștunisi, mă mi-închești. Mă mi-închești pe aștunisi. Mă zgudzot, ești doar în patru ori pac veșăt, nu căști aștun. Ne finim cu listi. Mă zgudzot. Zonjale, zotrine, mi rikthyer drejt për drejt, kjo është Sara Gjordeni. Kjo është e Malpeci. Bash për... Ua, për hëmëre! Sa të kukraj kam të taka, të zasë sa më pëlqenj. Se aty është gjithë filmi. Ja, se nga vjen kamera. Dhe për momenti gri... E momenti ku nga kapi dhe jemi kështu. Ur droni. Qfar kishit juve? Neve juve do nga meni telefon, neve juve. Nuk e di se qfar po flisni. E cëllë bajs, tani mbaj vendin të ndontimin. Kaq aty të cepi unë këtu. Po sigurisht. 069 92 92 646. 46. Faleminderit Vodafone. Vodafone Albania për mbështetjen që jep programit ton duke qenë sponsor i tij. Nga anën e premte jemi me Vodafone. Faleminderit për suportin, por edhe bizneset që afrohen apo do të mund të afrohen gjatë gjithë kohës në transmetimin ton të drejtë për drejt. Mjaft na shkruaj në media sociale, por sigurisht edhe rrugët e kontaktit info@intv.al. Yes. Janë bashkuar disa për dhurata. Ua, që tu, amore? Yes, ja, japim publiku ton. Kemi edhe të tjerë, sigurisht, nuk kemi vetëm Vodafone që nga mbështet. Kemi gjithashtu My Gym, My Spa, Stay Fit, kemi Cineplex të qëtu. Që kemi direkt? Kemi Kleopatrën, Golden Spa, Kocinele, Stay Fit Albania. Janë Botuet Pegi. Shtëpia Botuse Pegi, janë një mori dhuratash, janë aty në këndin ton të dhuratave. Por dikush nuk po duron dot dhe po gërmon e po gërmon. Alo! Alo, përshëndetje. Po, nuk përshëndetje. Nuk prisje do 2 sekonda. E, nuk prisja. E, nuk prisja. Po, 2 sekonda. Vetëm 2, të vogla. Se, po falenderoni miqë që ju japin dhurata. Për shembull, Pegi sjet botimet më të fundit. My Gym, My Spa ndodhen tek rruga Myslim Shyri. Botimet, muaj, palestrë, falas. Kocinele jep gift card, por jep dhe aksesore. Gjeni në Instagram apo në Facebook. Faleminderit Kocinele. Stay Fit Albania. Një muaj abonim palestër. Pranë Frederik Shirokës dhe Cineplex. Gjithashtu Cineplex që të u kujtë. Tani për inatin tënd, fol tani, sa të duash. Emrin si e ke? Atër jam Teja nga Tirana. Si e ke emrin? Teja. O Teja. Ose emrin lezet. Më dukesh mua apo ty të ri ora 12 gjithë kohë. Si e qeshur, lozonjare. A mos e mund të ketë një ditë mirë sa? Kësë sigurën. Teja. Po, atë të njësorënë. Qfar bëmë ti njëtën tënde, se më duket nga me për e të parë, apo? Po, u marë për e të parë, jam 22 vjeqë, jam punojse në një dyqanë. O, sa mirë. Qfar bëhet aty të dyqani? Roba, aksesor, qfar shetë? Roba, roba. Roba. Si po e cënë? Pashet në vajzat, të kroba në rrimondja. A me ndonë ti se janë kultivuar pak shijet e gocave në Tiranë? Vishën ato mirë, apo prapë me zvulgut dhe egzagjerimit? Jo, në fakt në kemi avancuar shumë, sepse për ditë kërkojnë veshjet e reja, frymëzojnë nga vipat jashtë, nga këto modat e reja, do me thënë, është rikthyer dhe koha e viteve 90 tani. E kuptova, ti që keni nga to shqitësët, jo indiferente, po shumë informuar. Jo, është shumë. Komplimente, Teja. Bravo. Faleminderit shumë. Teja, me çfarë do luan? I di lorat? Me personajin në foto. Okej, okay, mos më thuaj që e ke gjetur se te erdha tek shtëpia. Aktori Tom Hanks. Dhe të grima. Ha? Ku e ke shtëpin, në çfarë lagji të Tiranës? E kam në Ysberisht. Në Ysberisht. Tani, okay. Pyetja numër 2 është, si je ti në gatim? Në shkjesit të 2 vjeqer, Mar. E pe shefin tonë që po gatuan sot një pjatë? Po, duk shumë i mira i mishi, ato patate që i hëngre me kryp që i hëngre të njëve të besin. O, Teja! A e pesë si i mori këtë djali këtë patate, da shtu si qishë. Po, s'ka fa janë shumë të mira. Janë, në të vërtet, janë. Pra ti, Teja, mendon që nuk ka pse të bëjmë në ekran si kur s'na hajt, po ku n'a hajt t'i provojmë. O, ka të unë sa shumë të hajt që si hajt. Pa, o, Teja! Të ta japim Brentonin një dit me qera, qfar pjate do i kërkojë të të bëndë? Një dit ama! Vetëm një dit! Një dit? Po! Jam bëllqirë, të të bëndës për më bëllqira. A, që ka si mund? Ja ta mendoj njërë shefirë, qfar për shëmbull? Një trileqe. O, kjo është jam e thjesht. Brenton, për 24 orë një trileqe me Teja. Tiramisu. Për 24 orë? Ta bënd trileqe 5 me të kaqë. 5
trileca. Ta bën trileca me 15 kate. Do të vi trileca këtu. Tea. Tea Tom Hardy sa Tea. Jo, tha Tom Hanks. Tom Hanks. Tom Hanks apo Tom Hardy? Tom Hanks. Po pra, Tom Hanks. Se ka luajtur filmin dhe Tom Hanks, okej, mirë. Atere. Se tha Tom Hardy, se s'kishe shansë me qënë Tom Hardy. Pyetja e fundit se exageruan, po ti qënë ke për mashallah. A keti një djalë në kraun tënd? E kam. E ke. Më pëlqen. Më duket se do të t'japin në një dhuratë shifter mali prandaj. E para një herë të rriqen që të dhash shefi për 24 orë, më fal që ta dhash. E dyta, do të çoj me të dashurin tënd në Cineplex të dy bashkë të shikoni filmat e javës. Gjithmonë nëse ke fituar, ta shohim nëse ke fituar, mos u gëzo para kohë. Bëre regjistrim mua dhe s'ka fituar. Ja ta shohim. Tom Hanks, more Tom Hanks është patjetër. Po si mo i vajte gjete Tomin? Po ti të vështirë shumë e kishe bërë në fakt, e kishe lënë aty në mes. Sa kam parë pjesën e vetur, dhe sy që i ka qik blu, direkt ashtu shty. O Tea! Bravo Tea, bravo! E para njerë, sinqerisht të falenderoj për energjinë tënde dhe dytat na vish më shpesh njerë një javë, zdo bëj e keq që na duhe njerës pozitiv. Po, pa tjetër, faleminderit, pa gjithë të mirat, Tea, tani që fitova, ma e men, gjes, drek, dak. Për dita të 069-22-22-64-64. Udo njerë i bëj gropën vetës. Se? Se më duke një interesant shumë i mirë shef për 24 orë. Ta japi me qera dhe bëj një rubrik që kësh kom për në një dit në shpinë e dikujt, bëm pjatat. Êshtë një reality moj. Bo, bo e thashe në ekran dhe më vjedhi patentën. Ju thashin duart autorve të tjerë dhe po e pashëm do një kanal do ju gjobis. Jo si do nxjerrësh të pjesën në Instagram dhe thua që shikoni se kush e taj i pari. Po pra e thame, pari. Titull do tjetë shef për një dit. Apo, shef për një dit. U kry, trokit me shefin. Shko, lekët nuk do t'i ndaj, me ty vërë nuk. Ja, kaloj, po pse moj do e bëjmë për pasion këtë gjënë, pse të leku. Për pasion. Me qera do të thot, të japër në shka, të marë të fit. Jo, të rriqem. Shefi, uzufrukt, na mbaj në ruajtje. Jemi të përfundimi pjatës, përdorim lëngun për t'ja dhënë si për patateve t'japim më shumë shia. Yes, dhe pasaj vendosët mishin. Mishin e kemi lënë qëtësohet se gjithmonë. Na, hangre me këtë qëtësimin, ati kemë bërë neva të kacurem. Ai sa me nerva, pas ka qëna i mishi. U qëtësua para se të shkonde në Tiganë. Shkonde në Tiganë, doli u qëtësua, putëm në furë, doli nga fura u qëtësua prapë. Do në ndimosh me tre filmat? Po pa tjetër e shojmë tre filmat. Qiptarë, titullën e pare kemi gjetur është Partizani Vogël Velo. Na duen dy titit e tjerë, titulli filmit, dy të i filmit, të tret, i shojmë. Tek sa të na vi një Tea tjetër që zdona lëri ko, kemi thëmë që në kutin e zez, kemi fshehur. O, ke përka shtë përshirë dhe për të shpjeguar t'i këtë pa mirë. Një vënd, kemi përfunduar tek një vënd. Një ambient, një ambient, të posatëshëm. I dedikuar, bravo, Sara Gjordeni. Po, pacim. E po tani duhet të prisni pak se t'ja shpjegojnë publiku tonë, pak durim. Ju e dinti që duhet të duroni pak, po. Një ambient që... Sa që për një funksion të caktuar, nuk po themi që është funksioni se e gjengë direkt. Po, Sara tha në vëndet rurale përdoret shumë, por edhe shtëpit që janë jashtë zhurmës të Tiranës, e kanë pa fund duhet. Po, po. Aq me tepër shtëpit private. Okej. Shtëpit private pak më jashtë Tiranës. Qarë do bëjmë? Përfundojmë? Yes. Po, hajde. Shënjat e shefit ishin normale, shkoa ime tani. Përfundojmë pjatën. Krip të mishin që kemi hap. Yes. Okej. Kjo është përfundimi i pjatës. Ja, i vendosim të pjesa tjetër dhe bëmi gati për pak qaste. Këto janë dy pjatat finale të Chef Brandonit. Si që thash, sugjerimet gjithë tjerët, keni kujdes për mishin, mos e pishim më shumë se ç'duhet, po ta shohim që jemi dhe afër është i butë. Bravo. Kështu që? Pra jemi në fazën që ti kërkove edhe insistove që të ishin të gjitha... Gjitha i lëngu që thash është shije gjitha. Mirë, të lushin duart, ja të vijon të aprek të aledatoj pak. Sara, ti mund të bësh një alo. Të aledatoj. Alo. Ta përvisuaj. Alo. Alo. Telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. O zotë, si ke emrin? Me kë po flasim? Zana. O Zana.
Ai gjetë atë dedën apo akoma? Se më përgjua si Gjohana. Jo, jo, akoma. Deda akoma tha, ka mbetur të shtylla. Në majtë të shtyllës deda, andin për të borë. Do duhet me fjallet. Pa tjetër. Me fjallet. Nga të reponohet, Tizana. Në thuash në një gjë. Nga Durrësi. Ma së pengon dhe ty kjo, Sara. Po pra më pengon në fakt, mirë të bëhet a hishe. Nga Durrësi. Zana, është era parë që telefonon? Jo, është era dytë. Era e dytë. Mirë. Kam telefonuar për një orë. Nuk ka problem, mirë se erdhe prap. Zana, duam nga ty shpejt e shpejt 7 fjalë që nisin me H, U, si hurma. Dhe i duam për 10 sekonda. Që na kujtove hurma të Sara Gjordeni. Me H, si hurma, për Durrësin. H, U, ose si. 10 sekonda, jepi, pat shpat. You know. Hurma, hurma. Unë më tëjnë? Po! Ok! Bravo! Ja... Kash! Sa ngordë për këto momenti kur ju jeni kështu... Kur ngese dhe jetu... Jo... Zana, për qafimet, të fala Durrësit, falemderit! Pa që e mirë papëshe! Falemderit gjithë mija... Zana ishte e prerë... Unë jam Zana, duat lojme fjallet... Zana, me sa duket... Kishe një ndjesi që do të fitonte, por... Nuk ka gjithmonë një por, mersë të rishë në telefon të pak të njërë një javë, kemi dhe në apsirën e atyre që vinë shpesh, që të artënojmë edhe ala që nga ndjekim basë për të parë. Po, se kemi edhe ndjekës bestik që nga marrin thuaj së të ditë, por që në njerë nuk arrin të kapin linje, kështë që... Madje për shkak të fluksit të lartë të telefonit, të tregomi të telefonatave, të tregomi të sinqert, disa numra që janë frekuent, ne i spostojmë për të pasur gjithmonë në të rinjt, apo ata që kanë ardhur më rrallë. Po që të luajnë të gjithë, e vërtet. Që të luajnë të gjithë. Telefonata është në studio. Alo! 069-92-92-646, urni zërin e televizorit. Mirë se erdhe! Përshëndetje. Me ka po flasim. Majlinda jam. Si e ke emrin? Majlinda. Majlinda. Majlinda, sa shumë që shesh Majlinda. Majlinda po merë frym, isha duke vrapuar, qa po ndodhë? Ja po merë shumë djali. Si? Qa tha po merë? Po merë shumë me djali në vogël. Po merë shumë djali në vogël. Si e ka emrin djali? Luis. Luis. Luis? Ti nuk e dëgjoj fare? Nuk e dëgjoj fare. E paq me jetë djalin. Ja, që të shumë atëni. Êshtë pre muajsh. E të lutëm largoje vetëm pak fare telefonin nga goja dhe fol pak më qartë se nuk të kuptojnë fare se që po thua dhe tani. Pra, e morën vesh që... Djalin ka jemi Luis. E paq me jetë. Pre muajsh. Më dëgjoj atëni. Po, tani jemi super. Po, jemi në mamit. Mami Luisit si e ka emrin? Utrëm? Mami Luisit si e ka emrin? Majlinda. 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 Majlinda, nga telefonon? Nga telefonon? Në të gjojnë. Majlinda. Nga Tirana. Nga Tirana, okej. Me qëfar do të luajmë? Majlinda, me që do të luajmë? Do luajmë atë kutim. Hajde. Hajde, thuajë, Majlinda. Aman, se ndonë. Fajnë të qeur në kutin e zez. Më të është o gjaku? O gjak? O gjak. Në fakt, me shpegime që ne dhamë, ke një partë të drejte. Por nuk është o gjak. Nuk është o gjak. Kemi thënë që është diçka... Dëgjo, Majlinda. Kemi thënë që është diçka që qëndron jashtë shtëpis. Po. A jashtë? Po, jashtë. Nuk është interiorë. Po, e kemi thënë tje, që është jashtë. Qëfar të? Pishin. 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 Moj, Majlinda. Ajo. Me ndonë ti se shqiptarët e kanë këtë luksë të kenë pishin jashtë? Ne kemi thënë si do mos më përpara, e kanë pasu shumë. Ja, me të mendova o gjakë, me të mendova me gjakë, e të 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 gjakë. Në fakt ti, si mami e mirë, jam i bindur që kur të rritet pak quni, do t'i marrës nga to pishinat me komerdare, e do t'i duash të keqe mami aty lau. Azo, s'kam punuar unë ato. Aty lau, thau, s'ka. Mami të përshëndesi, Majlinda, gjithë e pa qunin me jetë, falinderit për telefonatën, shumë e mëri veçantë. Luis. Luis. Si me francis, pra? Si që ka dita sot, po shot disa përbërës të tjerë për sfidën që nuk di që të them. Nuk di që të them. Alo! Alo! Përshëndetje! Mirë se erdhe! Mirë se u gjeta! Si e ke emrin? Mira nga Fieri. Mira, mirë se erdhe, Mira. Fieri, mirë se erdhe, Mira. Na kishtë munguar Fieri, Irma. Mirë se gjeta. Ka bërë mungesa Fieri, Sara ka të drejtë. Nga keni shkuar? Ku keni qënë? E mba në mënë që ca ko nga merë një plot nga Fieri. Po, po, ka qënë plot. Tani janë shtuar këta të Durrësit dhe të Fushkryes dhe të Krujes. Aty, e? Nuk ka lëviz rufare, Fieri? Se mos ke...
se mos keni kërkuar pavarësin, bëni shtetë më vete. Ule pak zërin e televizorit, të lutem, ule pak zërin. Okay. Faleminderit. Dhe na thuaj, këtu në Tiran sot ka gjasat bjerishi, si është koha në fjerë? Shumë bukur, është djel. Pa sa okay. Mirë me fat ju andej. Mira, me çfarë do luajmë? Me lojë me fjallëve. Me fjallët, okej. Okay. Pa tjetër. Urojmë birin të një alternative fjesht, unë që gjithmonë marrë këti nga fundi. Po sot e ke globin plot. Fjeshta. Mira, Sara e ka globin pa. Plot, urojmë ja, të këtë marrë dy gërma të fjeshta. Oh. A, sa të fjeshta. Okay. Atere, Mira, na duen 7 fjallë që nisin me erë si erashka. Dhe nuk na duen e mra njerëzisha për mra qytete, shtetesh. Për 10 sekonda, hajde. Për 10 sekonda, mund të thuash Dermal, Ermali është emër, përjashtoje, por po ta marrë si shembull. Oh. Jemi gati, 3, 2, 1, paç, paç. Hajde. Jepi, po. E, janë shumë të thjeshta, ha? Me e rë ke pa fund fjallë. Më thuaj pak, dëgjoj një qunë, një gotë, si jemi fëmijët në shpi me këje. Një beba ty? I paç me jetë, si kanë emrat? Bjordi dhe rej. Për që afoj fort. Pusi fort, pusi. Miru pashim, falim dirit. Bria, pa, ato facet. Pacim. Përshëndes. Të përshëndesim edhe ne. Tom Hanks i na marrë të ligat, se nëse kemi kanë gjetur atë. Personazh tjetër, sigurisht, sigurisht. Ja, sa e lumtur që je, o Sara, se edhe këtë ke si, për ta gjetur. Si, për të dy, më larë. Ke për ta gjetur. Ja, ta shojnë pak gocë, tjallë, a, po. Si ka mundësi që nuk e keni gjetur akoma do ju këtë... Do me thënë, vërtet, gjeni Tom Hanksin dhe nuk këtë. Gjeni këtë gocën. Kjo është zonjë tani, kjo është tam, zonjë po, mos të ngatrojemi gocë se do përqendrohem tek moshat e reja, pastaj? Për moshën që ka o Sara, ja kalon 1 milion gocave. A që mbartur dhe kemi thënë në fushën e vetë, kemi thënë dhe që është modele. Është një ikon, ka qenë shumë shumë e famshme, është shumë shumë e famshme. Dashni pak butonin off se tani e ekzagjerove. Jo, jo. Alo! Kemi dhënë të zona plot fundja. Mirë se erdhe. Me së gjeta. Si e ke emrin? Unë që e Megi. Megi? Megi apo Egi? Pa. Megi, kështu si qënë ke ti o Megi, ne duhet të shtrihemi që të flasim me ty. Ajde, Sara. Ajde, ulemi pak të ti. Ajde, se Megi qënë ka një dashuri më vete. Mere pak të ti, hajde. Ja, si kur ta dija, vetëm të qeshte një herë, shtiu, dy herë, të jemi paralel. O Megi? Pa. Kush të ka lënë ty tani në shtëpi dhe nuk të ka çuar për shembull në Paris, në Gjermani? Sa po këtë dhe nga Gjermania të martën. E shikon? Bravo, e ja, Megi, bravo. E, duhet parë kjo telepatia ime, mos më thuaj, Megi, që ti në Gjermani ndëjte fix një javë. Fatkeqësisht, jo. Si fatkeqësisht, ke ndëjur më pak? Urdo? Ke ndëjtur më pak? Sa ndëjte, thot Sara? Kam ndëjtur plot 90 dit. Sa? 90 dit. 90 dit. Sa pak pas ke ndëj? Paske djegur gjithë atë hapsirën e liberalizimit vizave. Vetëm këtu në Shqipëri pastaj. Se jo. Një pyetje kam unë. Ti me siguri u binde... Një pyetje... Ti me siguri u binde që Gjermania është kot fare, nuk ja vlen. Për disa gjëra po, për disa gjëra jo. Po për çfarë nuk ja vlen te përshëmbu? Unë bëra shaka, po, na thuaj pak çfarë së përqeu. Pra nuk ja vlente, nuk ja vlente më shumë sepse nuk ke shumë të afër edhe e ndjen shumë mungesën e tyre, sidomos të prindrive. Do me dhe nëse do kishe prindri të afër, do ishte vënd ideal pastaj. Do ishte super për mu. Okay, do ishte super, sa vjeqe jeti? Unë jam 22. 22. Sa 22 vjeqare si që ke 22 vjeqare me 19 ditë në Gjermani, unë nuk e di që të them, por më përqen fakti që e lidhur me prindrit, pavarësisht se në jetë duhet ta sfidosh veten edhe të kuptosh edhe diferencën e të jetuarit vetëm. E, po këto janë mos politika të mëdha në mendjen njerëzore. Megi! Megi, me çfarë do të luajmë? Me çfarë do të luajmë? Me kutinë e zezë. Hajde, na e thuaj se çfarë kemi fshehur. Pak po e sigurt, po Gjermania nuk është. A edhe unë këtë mendoj që nuk është. Mendoj se në kutinë e zezë përderisa dhe vajza saj që ka qenë më përpara dhe që është jashtë, mendoj se është pusi. Ua! Po se s'na kishte shkuar më dia. Ka të drejta më. O Megi. Unë mendoj që kur të lirohen ato 90 ditët e dyta të shkosh Gjermani të bësh një biznes pusi.
Megjithatë nuk është pusi, nuk është pusi, por nuk është pusi. Keve dy alternativa. Keve dy alternativa të tjera. Ah, okay. Nuk është pusi. Hajde. Sa bë pusi, nuk është pusi. Si të bë pusi? Keve dy alternativa përveç pusit. Okay. Ta bëju një pyetje që të ndihmoj pak. Hajde bëja. Moi, lëri lojën ton ti punë madhe se sfitove sot. Gjetë ndonjë gjermana ndej për dokumenta apo i çfarë? Ajde, dija që do dilte komplet nga tema. Jo, jo, si ishte për gjermanë, isha thjesht për pushime. E kuptova. Atëherë, pas pusit kemi alternativa apo do përqafohemi ta lëm për një tjetër? Dua të them edhe dy alternativa të tjera. Hajde. Një. E dyta? Mund të më ndihmon një pak? Je shumë brënda, në kuptimin që e ke kuptuar logikën, ti je qëllo. Nuk është brënda si o gjaku. Nuk është se ka ndonjë gjë tjetër për të shpjeguar, nuk është brënda. Vetëm na mbetet të themi çfarë ndodhet. Përgjithsisht e kanë nëpër periferi, është e vështirë e majnë në qytet. Jo, jo, në qytet besoj që është e pamundur. Është e pamundur. Është një vend që po të jetë i ndërtuar mirë, i ngrohtë, stimulon më shumë edhe prodhimin. Rrush. Qa? Po si mund të është një objekt? Qa tha, qa tha? Është objekt, pusit a një rush. Nga pusit e rushi, duhet të mbytin telefonatën se u bë shumë e pull të kuqe. Të përshëndesim, gjithë të mirat. Mirë pashë, Megi. Mirë pashë. Megi, një mistrece ti që duhet shgrirë. Megi, nuk është mistrece, ne mistrece që e interpretojmë. Po që interpretim nga pusit e krushi, qa interpretim i ka? Pusit që mbush ujë, dhe rushi që rritet edhe ti e ha, pas ta, është flut. Po në pratoj kisha, pëse qesht anë? Po ti pëse qesh? Unë qesh se ka i të rëvënatë të fundit, pa më tregon ti mu. Pak një herë. Alo! Alo. Ja. Përshëndetje. Zotria ka përta gjetur. Mirë se erdhe. Urojmë. Mirë se u gjeta. Kënajsi që të kemi në studio. Kënajsia është e Jona. Ashtë dhe. Me këpë flasim. Po flisim me Simonin nga Pogadesi. Edhe njërë emrin? Simoni. Simoni! Është tipik emër, ande nga Pogadeci, besoj që ka shumë persona emrin Simon. O Simon! Po? Që bëhet ande nga... Pogadeci. Liqeri. Si a bërë, që bëhet ande... A është pastruar liqeri për këtë sezon, apo akoma është pis? Jo, jo, është të fare, fare. është fare, fare! Gra globale. Nuk pas ka liqeri, në? Po mimo, ju nga Pogradeci, nuk ju vjen pak i natë me vetën që ana shqiptare është për i bret dhe ana e Maqedonisë Veriut është aq e pastër, aq xhiz. Po kujdesen ata, nuk aq e mirë mbajtur. Po ju përtoni ta mbani apo si? O Simon, po ne jemi shqiptarë dhe po ne nuk e mbajmë. Na nderove me përgjigjen, na futën në një thes të gjithëve. Pse more Simon, pse? Simon, me qa do t'luajm? Me këtë kutin e zezu? He! Qa me ndosë është qeur? Hajde, na e thuajm. Nuk është pusi dhe nuk është rushi. He! E të meshme. Atere, mund t'jetë saci? Saci? Pus, saci, rush. Fantastike, jo! Në fakt, jo. Ke dhe dy alternativa. Me kashe me këta. E shikon që satë nga të mosh plasit të telefonatat për kutin. Ke dhe dy alternativat të tjera, jepi. Në Pogradec... Ate në mos është fura e bukës? Jo! Prap të kënje të gjëje, jo, nuk është as furë dhe as saqë. Do qojmë pak unë planin gush për sarën, se pëse kemi një alarmë. E për të jetë, o, si, bje. Qa do jetë? Qa do jetë? Qa do jetë ka dhani rakim. Bravo, ajo që zjenë rakim. E kemi thënë që nuk është diçka që ka të bëjmë me ushimin. E ke gjetur, po e hapë kutin, as gjës ke gjetur. Të përqafojmë, po gradeci. Mirë pafshim. Ja me këtu, këtu. Po deshëm me jam, bilim këtu. Unë them të mos largohemi, pavarësisht se unë dhe... Ua, qëfar pami andi nga liqeni, moj që kishte gjitha të mbrekulli andi. Kështë një super plan, po më shuajnë. Them të mos largohemi, do të kemi një zëtri të ftuar, një Për një vend të ri që është hapur në Tiranë, ku ju mund të konsumoni ushqime, prodhime deti, pa frikë, me gjithë shef. Dhe me shumë dashuri. Rikthehemi këtu në Trokit, jemi live dhe në orën 13. E? Pa, e 30. Jo, është ai momenti kur regjia pret që unë të mbaroj fjalinë që të ulet, por unë nuk e mbaj. Kam përshtypjen se ai mbiemri e bën pak të vështirë personazhin. Do ta zbulojmë sot, kështu që është e pamundur.
Jemi në studio. Kemi mbaruar sfidën Luk dhe Piruj. Kemi mbaruar shumë përpara sot në fakt. Edhe Betet. Alo. Trokit. Po. Alo, përshëndetje. Si jeni? Mirë, si jeti? Mirë, shumë mirë. Si e ke emrin? Rovina, ju ka marrë dhe një herë para shumë kohës. O Rovina, apo më shikon si po të përqafoj? Nuk të shikoj sepse jam rrugës për në punë. Rovina, po e mund të t'imaginoj. Imaginoj që i kam hapur krahët Rovina për ty nga veriu në jugë. I kam hapur kështu në më imaginare se jam rrugë dhe do më qonin të ndoj të nga. Ku po shkon? Apo shkon në punë, do bësh qik pazarin? Në punë, në punë. Në punë, në punë. Në punë. Qfar punë e kje, Rovina? Që që tash ku isha në shtëpi si personaj, sepse dhe atë lëzja me personajin, dhe i mora. Ok, po cili personaj? Për duatë? Patëm një aktor? Nuk e dinë se është gjetur një që ishte modele. Jo, nuk është gjetur, nëjtuaj, këmë ndonë. Cindy Crawford? Cindy Crawford. Ja ta shojmë nësë është ajo. O, zëtë Sara me flokët. Ja të shojmë, ndërko po të shpjegoj unë ty nga telefoni që në ekran tani po zbulohet fotografia. Po, dhe? Nuk është Cindy Crawford. Dhe nuk është ajo. Nuk është? Jo. Jo. Nuk e di pëse nuk e besoj. Pëse nuk e beson? Nuk e di, bindja ime e brëndëse, duke një modele, shumë e vjetër, e kam pasë të qef. Rovina në gjanë, po nuk e ki gjithë. Rovina, dhe gjojë duar të kitë! Bravo, bravo, Rovina! Rovina që fiton rrugës nuk e shkuar për në punë. Po kushtë të gënjen ty, Rovina, ti ke fituar dhe këtë se luan topi. Oke! Bravo, Rovina! Rovina! Rovina, ti puna meri nga Tirana? Po, nga Tirana. Nga Tirana, do të marrësh një trajtim të Golden Spa, do relaksosh pak trupin, trajtimet e dura, mos e bëjë telefonin, Rovina, paq, paq, të gjithë të mirat. Kalem si njim. Edhe ti? Të përqaputhim. Të përqaputhim. E, si që nga kjo dita sot, misar? Si që nga kjo dita sot? Ja, kështu, kështu. Ti në fund të sezonit do përfundosh kuzhinjer, unë e ndjej. Kuzhinjeri, jo. Po. Si, aaa, pëse? Do përfundosh kuzhinjer, ka shumë sa ke fituar. Po, unë bajmë ndazit, në plus është tani si që kam bërë dje, nuk di të pres një qep. Si mund të hap një restorant, po këtu qulitërisht. Se restorantet këtu nuk japim vetëm. Edhe kur i shoh, po. Edhe kur i shoh dhe më thon në Brenam, më pyesin, "Hajde provoje tani" dhe nuk di të pres. Nuk di nga t'ja nisësh. Gjën më minimaliste, kështu që sa. Po mirë, ti e ke me memorie, jo me aftësinë për të gatuar i bie. Jo, thjesht nuk dua të gatuaj. Ah, domethënë ti ke shpresa tek nusja jote kur të martohesh nëse pas tej. Absolutisht e ka në kodin neni ABC780. Neni 1.A, të di të gatuaj. Telefonatën e dëgjuam apo? Në një afat prej 55 vite është minimumi. Në mbytë, o majmun. Presi pak telefonatën, e presi Sara. Nëse nuk e kemi telefonatë. Alo? Alo? E kemi telefonatë apo të shofim filmat? Asuj nuk e piva ratë, se duhet të themu në alo, ja. Ama, që të për e zdiqohem? Njëse erë dhe. Duhet të bërtas. Njëse ju gjeta, si e një. Ma ngece ujë në fytës, më le pide i gotuj. Pije. Që pas ke që, nuk e di do me thënë. Si e ke emrin? Maria. Maria, sa emri bukur. Nga puna merë, Maria? Nga Lezhë. Nga Puka. Nga Puka, more, pse nga Lezhë aty? Po Lezhë, Puka janë vënde katolike dhe me pa tjetë bëra lidhjen. Maria. Po se unë kam telefonuar gjithmonë, pra ndaj. Ajde, o Maria, ajde. Po si e? Edhe kam fituar edhe s'ka marrë dhe marrë dhëratën. Po pse s'ka arta marrësh? E, nuk isha mundësi. Po nëse fiton këtë dhuratën e dytë, ke mundësi të vishë të marrësh? Jo, do t'a fali ty, Sara. Do t'a bëjt ty dhuratë. Do t'a fali ty. U bë gati, Sara. Do t'a ndihmoj shumë që të fitosh. Që ishe luaj me fjallës. Maria, kotë për kuizitet, ti ke fituar një nga to punimet me dorë, apo nga trojë mund? Po, nga ka fituar. Mirë, atere, më lejo muaj që një nga to pikturat me dorë që ishin për nënën, t'ja dhuroj një nga zonjave që në ndjek nga Maria shko në Tiran. D'akord? Oke, faleminderi. Ashtu dhe. Oke. E gjeta, Maria. Ndërko. Ndërko. Kam një vajzë me emrin Sara. Shikoj një qikë sa e mirë që është, më qafsh. Ndo njerë me raste, po ta kishe... Mami ose të izja ime thonë kur flej gjumë. Ah, shumë. Po ta kishe Sarën në shpi për 24 orë. Cilët janë punët e shpis që do jepjet i bënd të Sara? Pa, i bëj me qef. Të lajë të njërët. Mirja. Të lajë të njërët, si e? Jam shumë mirë. Me ato thonjë?
I kam apo i heq. Shiko si më janë thye? Mirë. Do një pun tjetër apo kaq, vetëm të xherat. Kaq, kaq. Kruaj i mirë tas. Nuk ka problem, nuk ka problem. S'ka ndonjë rrog të mirë në fund apo me rrog apo pa rrog është kjo puna? Pa rrog. Nuk po ta provuar. Po jo, se i kam thënë të gjatë. Kam thënë shumë të gjatë. Vetëm mos haro Maria që kur të vjeri rasti që t'ja kthesh ti reston, do të vëri të punosh tokën. Cilën tokë morë birë. Se kujton ti se do t'a kthej borgji me të nxere. Të dolapi. Është një kaos. Me qa do luaj, Maria? Hajde, Maria. Sara kishte rastin për fitu, sepse unë mora për fotën, por ajo me qenë se u gjithë. A e provoj me fjallët? Luaj me fjallët, s'ka problem. Argëtohem i pak. Kutin e zesë kemi mbetur peng, kanë thënë pusin, rushin, o gjakun. Por nuk e kanë gjetur. Akoma s'kanë gjetur të durin, kemi thënë që është një... Një ambient i vogël, dedikuar një funksionit të caktuar. Në shtëpi. Po, por në shtëpi të fshatit ose në periferi. Ndërkohë që stafi është kështu, po grindet. Ndërkohë që stafi e kanë gjetur këtu të gjithë dhe ne nuk kemi treguar gjë. Shumë e thjesht. Ha, Maria. Nuk është pusi? Çfarë është? Po sa po e tham që s'është pusi? Ç'a thot më? A është pusi? Unë e kam mendjen te biznesi, më duket sikur tha nip ti. Jo, nuk e di. Nuk e di, se kam ndjen fare. Të përshëndesim Maria, gjithë të mirat. Mirupafshim. Ndërkohë më ngjeni kjo letra. Të përqafojmë fort. Me 7 fjalë që nisin. Me si? Me vendin ton. Po, me shoqës si shqip. Megjithatë. Nuk e di si do ta bëj deri. Sikos edhe ato alternativat e tjera në puntatet e tjera nuk është se janë dëgjuar dhe prapë keni futur. Me gjithmonë ka një përgjigje për antipërgjigje. Po ajo është puna ime, ç'të bëj unë? Po çfarë? Ne ta mbroj klientin tim deri në fund. Alo. Alo. Ma nxiu jetën Sara, të lutem, ma merr, mas çote shtëpia jote një javë rresh, të lutem. Ose në Milos. Hajde më çaj, hajde pse futim punën direkt. Asu, a mund të keqën? Ç'a punë do bëj? Qaj pune? Qaj pune? Po, tani pun të pshati, kësho, të ndjelur gjera. Të punoj tokën. Me gjithë shef, se unë kam që fjerë pshat. Jo, tokën e punon mjeti, po kësho, gjera tjera. Për shumë, të mbjeli lullë e shtryve. Po! Lullë e shtryve, të mbjelim patate. Po, bibi patate. Pse jo? Pastaj bashkë të punë të jashtë dhe djejë i qikë brendat në regulloj i qikë dhëmë në gjumjet, si të mojë i qikë robat. Ore, një sekundë. Një sekundë, se ngellë... Po pastaj! Po pusho pak, more, keni... Pastaj, bashkë të lodhë të mire mire... Që është jo të këti? Një pjatë në supë aty. O, me supë, gjallë një të lodhje. Një sekundë. E para unë dua po për në gurë shishe pak lodhin, sa pikë të sarë që së marë e pas të... Me atë supën që do japë është të hënë, në këtë matën është në gurë dhurë. Ku do këtë jo, që... Supa do tjetë me shumë vitamina, jo supë që nuk patate. Se nga që nuk vjen emri, po në pantalon pra. Po ka të drejtë pra. Po shoti. Do jetë me shumë vitamina. Po po me shumë vitamina po të gjohë. Në marë po ka në hitë ka unë dhurë. Po ku shë nisi këtë trekti njerë se thash trekti me mua? Po sa, për do të një shumë një, po... E kisa sa të bëj, qik me qeshe marri me bësha kasë, ti... Ti e... Po, po. Pra ty ku je? Po. Po, në fix të ku jam, se për që tjetër, mo, e thash... Nuk bëm pas gjithë tjetër për ku më shati, vetëm atë ku jetë të shkon. Jo, e ke gabim se pun të shpis për gjithësht i bëj s'karën si në fshatë në qytetë të sojanë. Unë të tua, ti ki bërë si ka bërë unë, po përstëm që je shumë e mje me pak qarë. Eshte, lëre se tani... Faleminderit! Tani do vi vetë të mbjedi lullë e shtrydhet, pasaj të kalon dhe të kërobat dhe të hante një pjatë supë me vitamina. Rezumeja jo të ishte shumë kuptim plot. Unë po e ndisha me kureshtje, me interes të madhë. I gjithë po për shqiptar... Për fundimi dole në fundër më atë peqë. Për fundimi ishte që Sara Gjordeni, ku e ke shpinti motra? Unë kam këtu, në zonat e veriut. O, shumë apë. Në rëshen. Në rëshen në butë. Në rëshen e jakë është. Tani që të vijë. Në rëshen.
10 kilometra sa është. Që të vi Sara në Rëshen, po vjen dhe me duratën, që të marrësh duratën, a thuaj ku do luash edhe mbaroj filmin. Edhe fito, jo vetëm të luash. Tani unë se vetëm kam fituar karrierë, por nuk kam pas kohë marr duratën, unë vetëm pjesë pjesën e lë me fjalës. S'ka gjë. Me fjalës. Rëndësi ka që komunikojmë sot na dhe punë të shtëpisë. Një vështirë, një vështirë. Po, po. Nuk ka rëndësi. Kur vjen ta të kun mbije duratën që kam lënë pa marrë. Do vi sa po jo, Sara? Atere, do vi, do vi, pa tjetër që do vi. Pa, ju po këndoni që këtë veri unë, se nuk është në zonë keqe. Pa tjetër. Ja, unë kam shumë që veri unë, kushta? Për që ka ke? Dë gjo? Po, kemi sa bujtina shumë të mira këtej. Parim dhe, moj, një pyte kam unë. Po, një rasë s'ke ngrën fare. Ta një tokën e punoj. Po, punët i bëri. Rëshenin, rëshenin e bëre si Paris. Po. Po vajza tani ka një jetë këtë, ka një familje, ka një bashkëshort, ka 3 fëmijë. Kam një bashkëshort, kam një katë vogël. Po ti je burr, moron, se më jet burrin. E ka gjetë edhe burrin ajo. Se nuk kam asgjë nga këto. Po si ti je bash me burrin? Nuk ka ti. Mi Sara, në një vit emision, 6 muaj bëre publikun që të presi në zemër. Po, po, njeri, të pëti bëj punët, njeri t'i lajene, që t'i lajene, që t'i lajene, që t'i lajene, njeri t'i lajene, që t'i Këtë drejt, e, të lutem me te prove, pushat. E mërzit e prezentusen, dhe gjo fjallot, s'ka, ka të këtë drejt, me fjallet, e te proj, të proj, të proj, kohë, e te proj, vazhdo, se ikën kjo, vazhdo. E o qa për parë. Hajde. Na thuaj 7 fjalë. 7 fjalë që nisin me kisi kilometra, 6 kilometra. Po. Me ki. 7 fjalë me k i. Hajde. Kivi. Bravo. Kikirik. Bravo. Kilometra. Kinder. Kikiki dhe kis. Kislat. Po, kiu fiu, po. Po, kiu fiu, qa ishte? Kikikiu dhe kinderi. Po, kinderi dhe kikik. Kislat. E po kikikiu dhe ajo tira që është reklam, nuk na duen. Nuk na duen. Na i thuaj dhe një herë, pa kikiki, pa të qokolatën. Hajde. Hajde, pa të shpatë. Okay. Kivi, kilometra, kilogram, kismet, kitare, kinez, jo, kinez, jo. Po pse jo kinez? Ti nuk është se Pekina, kinezëse. Kam një pyetje të fundit për ty. Kam një pyetje të fundit. Patjetër. Ose më sakt, po e rrëzoj pyetjen dhe po shpreh një dëshirë që të mos shtërroj kur energjia se na kënaqe e të paçi me jetë. Faleminderit për telefonatën. Shumë faleminderit. Gjithë të mirat. Edhe ju. Jeni shumë mirë për zotën të dy, ju përqafoj shumë. Po çan të dy tani. U kuptua që ti ngordh për Sarën, po hajt, mos ka gjë. Po dhe ti e mali po thash, mos të në pysh ndonjë punë, të dhe ti e shumë i mija, mos bëshë në kompliment aty. Ti na dash këtë në Amerikën punë, pa ka kërë leku, po hik, hajt, më rupashtu. Nuk ka shumë, nuk ka shumë, punë, me do kompliment aty, më ngjirë hadin do njërë, së shëtaj. Bravo! Të dua, miro pashim. Kushe disa të ka shara ta ati e te kufja. Ta du, as kush nuk e ka bërë këtë Sara Gjordeni, as kush. E me di mu që e kam bërë. Telefonata e fundit më njoftojnë, e dasmën e bëm, tokën e punuam. Ermala, mund të jemi serios të këtë telefonata e fundit? Pa tjetër mi, alo. Alo, përshëndetje. Mi mbrëma. Përshëndetje, mi mbrëma, mirë se erë. Mirë dita. Pa bëu serios dhe mi se nga ka dhe në urdër Sara, mirë se erë dhe. Si e ke emrin? Lulejda. Jonida. Lulejda. Lulejda. Po. Më falë, si të bërë serios me këtë emër të veçantë. E, kushta ka vendosur emrin dhe pse? Po që duhet ty? Lulejda. Ma ka vendosur babi, po që është emrin në së vdish ditën që t'inda unë. Ah, oke, mirë. Lulejda. Po. Sigurisht që nesë mund të bëjmë i serios, se prandaj na kanë vënë në këtë emision. Më thuaj pak. Po të vija unë të shpia jo të 24 orë, se ka qënë gjithë e bati sot këtu qëfar do bënim ne. Qëfar pune do më jepje të bëja të shpia jo të 24 orë? Nesër, 7 pune që duhet pëjnë me shkut, në shkut. Nesër tema e ditës punën që bëjmë me shkut. Dikush sot loj doktorash, po jo. Me qëfar do luajmë? O, zoti ma. Unë do atë luajmë me kutinë, është akoma? Sigurisht që është akoma kutia. Me kutin. Pa tjetër, po qëfar është në kuti? Qëfar shirë? Në kuti unë mendoj që është fjala serë.
Ti qënë ke fix me një djarë që kemi këtune që i themi David Geta edhe i punon toko në Durrës, ta është Sera. Nejse, ke dhe dy alternativat të tjera, sepse nuk është Sera. Nuk është Sera. Pa mund të bësh edhe dy pyetje nëse do. Ose një pyetje dhe qëllon pastaj me të tretë. Okej. Hajde. Do më dhe ndonjë ku di unë dim se çfarë mund të jetë. Bravo, për këtë informacionin që keni dhënë. Dim seriozisht. Atëherë më lejo që unë ta hap letrën dhe ti thjesht ta lexosh edhe këtu ka marr fund njëre për gjithmonë. Se na çmendin. Okay. Lexoje. Lexoje. E uaj, ishte një fat. Kotet. E pra, hajde. Po si jeni modernizuar gjithë shqiptarët, na thatë pusi rushi askush sa kotecin. Ja dhe pula erdi. Gjera, të përshëndesim.